Injohorsi avokati, kurie ministrit ne ikje, në shatë fanaj, cili i pak ditë më paru zjol në krye të shkollës e magistraturës me një proces të përfolur dhe me shumë prapaskena, duket se familjarisht nuk i ka që mirë punët me drejtsin, edhe pse është vendosur në krye të institucionit që shkollon krerë të rinjë të drejtsisë si prokurore gjyqtarë të Shqipërisë. Bëhet fjalë për vllajin e Shkëlqim Fanës, i cili është arrestuar më 7 janar 2008 në Florida të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pasi për të gjykata e shtetit të Duvaltit kishte vendosur një dënim në mungesë prej 20 vitesh. Vllai i Neshat Fanës, Shkëlqim Fana, i datëlindjes 9 shkurt 1964, jeton prej vitesh në Amerikë dhe krimi i kryer prej tij në Duval ka bërë që ky i fundit të klasifikohet si person me rrezikshmëri të lartë e të dënohet me burgim pasi ka kërcënuar një shtetas dhe ka konsumuar krimin për tentativë vrasje. Dërsa një raport ka mundur të sigurojë faksimilin ku vërtetohet lidhja familjare prej vëllezërisht ndërmjet Shkëlqim Fanës e Neshat Fanës, ku, siç duket rrethuar, kanë të njëjtën aftësi dhe mëmësi, si dhe datëlindja e Shkëlqimit, 9/2/1964, përkon me shtetasin arrestuar dhe dënuar në Amerikë për krimin e kryer. Ende nuk ka asnjë reagim nga Neshat Fanës, si dhe mbeten të paqarta shkaqet e këtij krimi, si dhe personi që është tentuar të vritet nga Shkëlqim Fana, vllai i Neshat Fanës, i njohur gjerësisht në Shqipëri si person që prej vitesh është pjesë e sistemit të drejtësisë shqiptare, antar i Këshillit të Lartë të Drejtësisë e së fundmi u zgjodh edhe drejtori shkollës së magjistraturës.